Mi kthehemi në studio për një bisedë mjaft interesante, do të flasim për peshngritjen, një sport ku atletët tanë kanë bërë gjithmonë krenar ndër vite. Ne kemi në studio një prej tyre që është Erkan Qerimaj. Erkan, mirëmëngjes, faleminderit që jeni në kohën. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën e mirë se u gjeta. Ju sërish arritët të siguronit një rezultat pozitiv, do të quaja unë kampionatin botëror që u mbajt së fundmi në Uzbekistan. Në fakt e gjithë skuadra kishte një paraqitje pozitive. E si do ta përshkruani ju nga ana juaj, si u ndjet në këtë kampionat radhës që merrni pjesë dhe dolët i katërt në botë? Po, unë them që rezultatet ishin fantastike në të gjithë ekipi. Ishte një përfaqësim shumë i mirë, pasi siç dihet aty përballemi me gjithë botën dhe ne jemi një qytet i vogël dhe të arrish të marrësh si ekip medalje dhe vend të renditesh vend 3, vend 4, thonë është një sukses shumë i madh për gjithë Shqipërinë, edhe për ne, për karrierën tonë, po edhe për gjithë sportin shqiptar. Erkan, kur u kthyet, si u pritën në Shqipëri, si u ndjet momenti që shkelet përsëri në tokën shqiptare? Po, mirë, normalisht pritja ishte modeste, pasi edhe ka pas edhe zhvillime politike, gjana, dhe më thanë, që nuk kanë pas shumë mendin edhe tek pjesa e sportit, por unë mendoj që kjo garë ishte shumë pozitive për ne si sportista, për peshkrinjtjen edhe për sportin shqiptar. Erkan, një detaj që të roqi vëmendjen e shumë lexuesve dhe në portale ishte fakti që ju kishit humbur një peshë të konsiderueshme trupore. Po, 9 kg. Dhe një këshill për gjithë ata që vendosa të bie nga pesha që nga luajtarët olimpike. Unë kisha në fakt që nga viti 2006-2007 nuk garoja në këtë kategori dhe unë kam qenë 77, pas të i kaluat 81 kg dhe ta qenë në fund vendosa që të garoja në peshin 73 kg. Dhe jam kujdes për pjesën e ushqimit, normalisht që kam konsumu pjesën e sa ma shëndeshme, jo ushqime që shëndoshin brumra, mëlqira, gjitha këto dhe edhe me stërvitje, pasi ne bajmë 2 ndi stërvitje dhe rezultat një sukses. Ishte lëvizje taktike pra? Po, po. Ishte lëvizje që faktikisht është dashtë me ba ma për para, por ardhe momenti që e bara të ashtë për karrierën sportive, rezultat një sukses pasi unë rëndita në dy garë është i katëti, në shkutje bara është me vendin e 3 në botë dhe në shtytje i katëti. Ti ishë aty me 3 në botë, së është fantastike. Pra për 1 kg Për 1 kg me vendin e 3 në botë, po sporti kështu është. Pra diferenca aty? Diferenca të vogla e ndaj në vendin e parë nga 2-ti nga 3-ti, 3-ti nga 4-ti dhe në rallë. Erkan, në këto disiplina, ku ju keni marrë pjesë, cila mund thoni se është ajo që ishte më e vështira për ju? Pra ku i shikoni vështirësitë më të mëdha? Po, unë kam qenë gjithmonë në shtytje, kam qenë gjithmonë më lartë, po kësa e herë dora në shkputje më mirë. Faktikisht, kisha besim që dhe në shtytje do isha aty paka shumë njësoj, se në vend barash dhe të treja vendet, 3 vendet 4 të mura unë. Shkputje, shtytje, dy garash, të treja ishin vendet 4 dhe ishte paka shumë e njëta, i njëti rezultat. Dhe po, të dy janë fështira, dhe shkujtje dhe shtujtje, pasi në fund mblidhët edhe dy gashi për të nxerë përfundimin dhe duhet puna shumë, është shumë sakrificë, shumë stërvitje, regjim dhe përveç viteve punës, po dhe muajt e fundit kemi pasu shumë stërvitje fort dhe normalisht për këtë garë jam përgatit fort. Nërko, në klasifikim, nuk besoj se u mërzitët shumë kur mbi ju kaloi një tjetër shqiptar, që ishte kolegu juaj Briken Calja. Si e vlerësoni suksesin e ti? Është një sukses shumë i madhë edhe për kolegun tim Briken Calja. Normalisht është një sportist shumë i mirë dhe e di si është kjo puna ajo në... Po mos t'ishte Brikeni, do ishte një sportist tjetër, një kinez, një rus, një nga një shtet tjetër. Dhe për ne, pavarësisht konkurences, ne kur njëri nga ne arrinë rezultat, normalisht rezultatit vjen për Shqipërinë. Pavarësisht se gjithse cili ka qef që tjetë aty në rënditje me i mirë, dhe po
Kështu është sporti dhe për mua është them është kënaqësi kur edhe një koleg i imi arrin rezultat, pasi për Shqipërinë vinë rezultatet në fund. Ma aty thot Albania, nuk është se na mori një kundërshtar tjetër dhe do të brenda familjes tonë. U mërzit me dhe kështu. Ma kjo është rezultatet ishin shumë të mira dhe për mua është edhe rezultati i atij. Edhe konkurenca që ne kemi me njëri tjetrin është konkurencë pozitive, që pasi shtymë njëri tjetrin. Edhe në stërvitje, kur bëjmë stërvitje bashkë, ne... Sepse po mos të kesh edhe... Po mos të kesh edhe dike që shtymë në stërvitje një konkurencë, edhe stërvitja bie, bie motivimi. Që që për ne është konkurencë pozitive, do thë dhe. Erkan, duke qenë se dole vetë edhe tek tema e stërvitjes, unë jam shumë kurioze të di në fakt se si ndryshon regjimi ushqimor edhe mënyra se si u stërviteni përpara një eventi të madh ose një kampionati. Po, stërvitja është stërvitje me dy herë në ditë, të hanët mërkurët premte, të martë të tajtë e shtunën, bëjmë një seancë. Nëse për pjesën e ushqimit, kur jemi në grumullim, normalisht ushqimin kujdeset të ato guzhinjerët, ato që bëjnë ushqimet që i kërkon edhe ekipi edhe federata, kurse në shtëpi pastaj kujdesemi që të ushqemi sa më shëndetshëm, që të marrim ushqime me sa më shumë më sa më shumë kalori dhe që mos të na shëndoshin. Kjo është paka shumë ajo ideja që ndjekim regjimin gjithë kohës. Por dënë vullnet shumë. Ne kemi patur shumë të vështirë. Pjesa me vështirë është pjesa ramjes në peshë. Pasi unë kisha hequr gati 60 kg dhe 2 kg të fundit, e to ishin pjesa me vështirë. Nësepse më dhëtë me ba sauna, kujdes me ushqimin, mos me hangër, supë, ushqimet leta, kështë gjanë është ditë të fundit. Dhe kjo ishte me vështirë. Nështë ale ndikoj pak në performancë. Erkan, ndërko, rënja nga pesha, si ndikoj në raport me ngritje në peshave? Pra, patët të umbje... Pak, një diferencë e vogël, dhe thoja, me kërësim me rezultatet në stërvije, kuse përsa i përket rezultatet fundi që në arritën në Olimpiadë, paka shumë aty, e rujta atë rezultatin, pasi 180 kg realizova, 181 në Olimpiadë, 180 tu, tentova 183, në shkputje një diferencë të vogël, po ka shumë tjentin rezultat, por që normalisht që këtu është shumë diferencë, pasi 81 me 73 është levizin shumë ato peshën. Erkan, flitet shumë edhe për trajtimin që u bëhet kampionëve tanë, dhe kur vjen puna për ndjesë për peshë ngritje, ne kemi patur gjithmonë rezultate mjaft pozitive nga anë e tyre. Gjithësim bështetja nuk e qënë me madhja e mundshme. Ka patur i përmirësim në qasjen tua, ju e një atlet që keni folur hapur ndër vite. Po, unë kam folur hapur dhe normalisht dhe filloj të flasë hapur. Themi drejten, ka pasur përmirësime, pasi përshamë në palestra ku njësër videmi në është në palestrat më të mija në Europë, tashi. Masi unë është pala kampion në Europët, e premtoj kryeministri dhe realizoj palestrën. Disa trajtime dhe këto janë në shumë ardhje me ndryshimin e kokshit, ku erdi president Fidelulli dhe bani disa ndryshime që nga olimpiada me pjesin e grumullimeve, fizioterapis, këto pjese që ne na nevojitim për të arritur rezultat dhe ka pasur support më të madh dhe shpresojmë që të vazhdoj këshu, pasi për të arritë të përballi me botën, do në investim nga shteti, do një impenjim më të madh. Pasi si që dhjetë, për shemëll, Kosovë arriti medalje olimpike, po kanë investu shumë, kanë investu me miliona euro, më thanë, vëtë fishin në krasim e fondin që ka Shqipëria për sportin. Ne kemi paka shumë të 2 milion euro fond për gjitha sportet, kurse Kosovë ka 12-13. Më thanë, prapë mendoj që ka punë për të bërë, më thanë që të krahasohemi me shtetet e tjera, pasi duhet me shumë investim, me shumë impenjim. Janë bërë disa gjana, të jemi realistë, të thejmë e to që janë bërë. Dhe që shpresojmë që të vazhdojnë përmirësim prapë, pasi ka nevoj realisht për... Për pretendu për mu përbalë me botën, ka nevoj dhe që edhe të rritë të afrohen të eksportit duhet investim dhe që të largohen nga rruga, nga droga, nga alkoli, nga duhani, nga gjitha probleme sociale, pasi si që kemi diskutu me kolekte tjere të sporteve tjera, duhet ma tepër, investime ma tepër që kemi ma shumë të rritë që merën me sport, që të largohen problemeve sociale,
rrjeteve sociale, gjithatë domethënë problemeve që ne si më thani shohim çdo ditë. Unë edhe si prind që kam djalin tash 4 vjeç, mendoj që në të ardhmen si më thon të ndryshojnë disa gjëra edhe për të ardhmen e fëmijëve tan. A ka patur më tepër përfshirje rikant të rinjve në këtë sport me kalimin e viteve? Ka të ri që përfshihen, por mendoj që me çdo ndryshim që vjen, ndryshim në investime, në shpërblime, në trajtime, mendoj që i qojnë prindrit që t'i qojnë fëmijë të eksportin. Që se shohin që ka një tardhme të mirë, normalisht do afrojnë. Që se shohin që nuk ka, si me thanë, tardhme sporti është i fështirë, ashtu, po mendoj që ka pas prurje dhe mendoj që me të ndryshime që janë bëndë, që tash janë premtu që do bëhen prapë të tjera, mendoj që do ketë më shumë të ri që do merren me sport, po si ideja është që të afrohen të eksporti dhe për shëndet. Sepse unë kur më kanë fut prindri të eksport, në sport nuk e kanë mendu që do bëhem kampion, asë do marrë medalje, asë po si është për të largu nga rruga, për të bëjë një diçka që të neshme, për të bëjë një sport dhe për të mbushur atë kohën. Kjo është edhe ideja që më me di që qënë fmi në sport, nuk është ideja se do bëhem gjithë kampiona, po është ideja për të largu nga rruga. E ka, ne të falenderojmë në radhë parë për punën tuaj si sportist, për edhe mesajet që dhatë për sportin dhe ishte shumë kënaqësi t'ju kishim sot. Edhe unë ju falenderoj për ftesën, ishte një kënaqësi edhe unë të flasë për gjithatë punën e mund që bajmë edhe mendoj që edhe në medjet e tjera duhet të ketë më tepër hapësirë për pjesën e përfaqësimeve të flamurit shqiptar, sepse shohim çdo ditë që kanë shumë hapësirë gjëra që nuk është se kanë vlerë reale për të rritë, për kombin dhe për gjithë më shumë me kalu kohën. Ne i bëjmë dhe ne thirrje kolegëve. Gjithashtu ju falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi.